Shqip. Miq, sa kam arrit në Adana, është herë e parë që vinë në Adana. Mirë se vini. Mirë se gjeta. Shqiptarët e Adanas janë shumë patriot. Kam dëgjuar shumë për shqiptarët e Adanas, kam dëgjuar se ka shumë shqiptar këtu në Adana. Po, sot është herë e parë që vi. Me të vërtet ishtë një qyteti mrekullueshëm, i kam bërë videot nga aeroplani, por aq që po na prektosh kryetari i shoqatës kulturore shqiptare këtu në Adana, Evren Kaja. Evreni është, nuk e di sa vite kanë këto në Shqipëri, sa kanë kaluar mos 100 vjet. 120 vjetë apo që kanë arë? 120 kanë bërë, ja bo që kanë arë partu, ja? E babë gjyusha të... A ka shumë shqiptar në Adana? Po shumë ka. Sa shumë ka në Adana? 6.000 ma mërë menja që jashtë. Ma të jebra nuk janë a? Dhe ma shumë bo... Se gjdo ditë që pi gjoj dhe shqiptar, gjdo ditë. Te, ju keni 120 vjetë të... 120 vjetë të vuna, pe babë bes pejnonës që kem su shqipen. Baba nana ka lejtë në Turki? Po këtu kemi lidhje. Po gjyshi? Gjyshi, e bo kënë 3 vjeç. 3 vjeç ka ardha? Po, po, 3 vjeç. Prej kajt ka ardhë bab gjyshi? Prej Kosovës e Ferizajt. Prej Ferizajt ka ardhë. Pra si të shikoni mi që jemi në Adana, sa kam zbitu nga aeroplani edhe pa tjetër që dhe jemi safire të ke Evrendit të ke familje e ti dhe kemi edhe kryetarin e plakut, kemi Gjemali në gjerë. Po, krye plakut. Po me të vërtet është manitë se sa bukre flasin Shqipën si që shikoni, Evreni ka familje ti mëse 120 vite këtu në Turqi, po e di zonë Shqipën. Në qëfar ka të unë i banoni ju Evren? Emnin e ka posu këtu një herë, Nagjarli kanë thunë, tani kanë thunë turqisht Qevre Tepe. Qevre Tepe? Qevre Tepe kjojë. Pse është Qevre pra rreth e rreth me kodra? Rreth e rreth me kodra që është. Unë e pash nga aeroplani ishte një vënd shumë i bukur. Kreti Gjelbërt, ato ara, ishte a i lisheni Sejhani, Sejhani Gjolli. Sera ta i pove, sera. O, bo, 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 mrekulli ishte. Ja, ngellën sytë, do t'i shfaq video të e plota do t'i bëj. Incizimet, si që dini, që nga 2 tetori do t'i jenë në të vëshë të re, gjdo të shtunë dhe gjdo të djelë, me orën 9 të mëngjesit. Sot është mbledhja në RTK, edhe po preset se cilën ditë kanë vendosur për mua se ato duan 2 ditë, po 2 ditë nuk e arrit që të jap gjithë programin sa në TVSH sa në Kosovë, se jam një e vetme që punoj për këtë. Punoj nga gjitha anët, nga ana e financimit, nga ana e montazhimit, nga ana e incizimit, pra edhe produktore edhe regjisore edhe kërkuese edhe hulmëtuese edhe përgatitse i kam gjitha vet. Nuk është lehtë vish nga Stamboli deri këtu 1000 km edhe shkosh nga një qytet në një qytet tjetër. Po nuk ka gjë më të bukur, nuk ka pasuri më të bukur se të gjej shqiptar që flasin shqipen, pra ja, siç është Evrenia dhe siç kemi këtu. Një javë do të jem këtu, një javë. Ja, sa të kiqe, për grupë jemi. Apo kap drunë dhe më përzu, po që s'ka po... problem për njëve. Nuk kam pun tjetër, dhere në opër e ki, po të përësë. Më marrë me ty, thunë javë. Falem në dhere, qëmë, që në kja orë, në ke lëmë të ru. Kam gju shumë për këto shqiptari, këtë në dana për ju, për rreth. Në dërt jollë, pra në katë rrugë, ka shqiptarë se janë qamë. Janë qamërisë atje. Në Qevre Tepe janë shqiptarë të Kosovës, po ku tjetër më kemi shqiptarë? Në Sejhan? Në Sejhan ka, në Qukurova, në Qukurova ka, në Jurejër, në Sarıçam. Janë qkep, se që dhe kërë e bukës, për bukë, po për luftë. Për luftë, po për luftë, për bukë, luftë për jetesë. Po, ju luftë është, bashkë është. Qëfar programi do të bëjmë këtë javë, Evren? Ku do të shkojmë minë që zuzë? Unë nuk du me hangër, nuk du me pi, Evren, nuk du me kalu kove pushime, po du është minë që zuzë shqiptarë. Të bëjmë bukën, të pim një kove, që kome në fshatë atje me krye blokin të bashkume. Po? Me ato e programu. E bëjmë programin? Se unë e kom programin, po njëherë të folëm, bisedoj me krye plakun. Ja, si shikoni, nuk e shesin njëni tjetërin, shqiptar Evreni është kryetari i shoqatës kulturore këto, Gjemali është kryetari, krye plakit themi në është kryetar fshati, dhe si shikoni, pa marrë mendime një njëri tjetërit, nuk veprojnë, ja, në duhet bashkëpunimi në duhet, ato kemi nevoj për bashkëpunim, për bashkëpunim. A e folin këtë shqipën këtu Evren? Këtë, 178 janë folë. Po? Se mas shumë t'in ka të në të në folin Shqip. Kore këtu në gjeja, në donë, në gjeja në që folin Shqip në shpia, po të në donë në qendër që kanë ardhë. Po, ato si janë qytet, po harrojnë, në spyt. Po, me qëfar punë e meren shqiptarë këtu në Adana e vrenë? Këtu në Adana, jo. Mas shumë t'i ati e më fshatë të në me bujësi. Me bujësi meren, no? Ko që përnujnë në qendër ati e në gjeja, po? Në donë që përnujnë këtë
Po që dore qendrën të punojsh për tjetër me Marok, kur ke punën tate, ke tokën tate, ke baktin tate, fitolekon dhe e zoti punës tate. Gjithë e kanë makinën? Gjithë e kanë këtë makinë. Gana ekonomike janë mirë? Mirë, normal, normal. Ha, ja t'ju shohë, shikoni pak edhe rrugët e Adanas, shikoni... Oh, po, vjen një prefekt, një deputeta, polisat këtë dindojnë rrëth. Rrug. A, po, kur vjen një deputet i dalin kredu rrug i presin, ha? E presin, e presin. Po, si e ka dojnë shqiptarë të vendion një tjetërin e vëran? Mirë, mirë, shumë mirë kalun. Ti e kishin një në Kosovë? Turqelina bund i kem mirë, e din që jem shqiptarë, e folëm, ka njëre, dalëm shqip folëm, nuk nërvëzohen, e që se e din me mendje të keq. Nuk keni me mendje të keq, ja? Po. Ja, shikoni. Po, tjo, gjatë hecës po të rëgoj pak edhe periferinë e Adanas këtu. Nuk isha mundësi të enqizohen nga aeroplani, ishte fantastike, fantastike, një gjë e mrekullueshme. Në rrugë nuk e edhe një bishë cigarje, jo, pas tërtit madhe ka Turqia për ato që nuk e din. Po, ti ke qenë në herë në Kosovë, Evren? Ja. Apo? Ja, gjashtë e rëmë këtu. Valaj, je ka në Kosovë, a? Me këj je ka në Kosovë. E veni ju në është? Veni ju në është? A ke farefis? A ke akraban në Kosovë? Po, që shë, ja, i pa të kaldu i në gjizim atjere. Po, prapo, po, të shë... Dojte e babgjyshe të të jetë të ujnë. Se e kanë bjemni në ta? I Sula. Sula e kanë bjemni, na? Po, po, në përë... So je vjetë të ujnë? Po? Mas shumë ti, po, edhe ka që i kanë shku në Evropë, në Amerikë, Kanada ka, që janë shku më punë. Po, mas shumë ti kemë dojtë të në Ferizaj, jetë ujnë? Me ata gjithë shi, me kur të bëhet nej smuj, nej vdekje, nej dorsëm. Me krejtë, a? Po, me ata pa o ta punën, në kem shansë, fatë nuk kem. Ata gjithë na bëjnë, na kontrolujnë, a jem mirë, na i vjesëm, a i në mirë, që shkallonit. Folli me to për herë, a? Po, po. Folli me telefon, a? Po, mas shumë ti... A kanë ardhë ato shë nëjëherë, almosha e rejtë, kanë ardhë të në Adana me ju vizitu ju? Qyshë... Si ju duke të Adanaja kur vinë, që e thaj për Adana? Ma s'pondin darsën të emi jëmë kërën. Darsën të anë e kanë, a? Si e ki po darsën e vëren? Ma në ishë... I falimendrojnë që jëmë kërën atë darsën të emë, se... Mirë kem kalu në darsën të unë, edhe na kujtu me a thua kem mujtë mi respektu, a kem mujtë mi dollë. Po i keni respektu, se jo respektojnë ja shumë sa nuk respektojnë asë shqiptarë dhe Shqipërisë e Kosovësja. Nëse dhe të shëhë ti, edhe ti dhe të shëhë katë unë ju në qëshështë, qëshështë me respekt. Unë du me pavej se ato gjyshe, ato gjyshe, ato moshtë re, se ju si folir Shqipë me inqizu, edhe ti qoj që të ndjekin edhe shqiptarë që nga Amerika, që nga Australia, kudo, dhe të shikojnë se si shqiptarët e Turqisë ka mos e 120 vite këto e folin gjuhën Shqipe, pra këtë do të thotë që nuk kanë pas penges kushdo që ka dashtë të mbaj gjuhën Shqipe. Pa tjetër që në ato të ko nuk kemi pas shkolla, se është flasjen për një bot, për një Turqi, kur ka dalë nga Osmanlia, ka dalë nga lufta e parë botërore, kur është krijuar shtet, mas shtetit shqiptarë, ne jemi kryu 1912, në Turqia kryu 1912. 23-in. 1912-in. Shqipëria. Shumë. Kjo e gjatë. E gjatë, për s'kemi bo asë gjatë, vështë me thashe theme merëna. Ama me mojtë dhe Shqipe na, për vjenë interesant do shukë. Jo, nuk e besoj. Unë fillim kër kam bo program me këto, si kam shku në Samsung dhe kam shku në Kapaz, në Tokat. Për Kapaz. Shumë Shqiptar nga Gjermania, nga Kosova, nga Shqipëria, nga vanet tjera të bos, nga Greqia, mu më thoshin që ja ti i ke paguit me lektë njësë që folin Shqipë, poshe pa mund me këto me folë. Jo. Pas taj kër shkova në Dezi, edhe kishin programin që e boni më ullë me Arturin, e boni live, se ishte programi ditor, edhe im lidhëshim kretë Shqiptarët aty e folëshin, atëhere njërëzit fillojnë të abesojnë se si Shqiptarët e Turqisë folin Shqipë, e ta shime në dërmjet këtyre programe, po imësojnë më tepër këta. Ja, kur zonë është këtu? Këtu është prefekit që të djothjet, edhe këto është një shqiptarë është Koefero. Ha! Që isë të ashtë të kazoj? Ma ka të që baj shqiptari atë? Koefero. Koefero grove. Koefero grove. Femra, femra. Allah, po shkoj regullë e flokë të në vërën që të ashtë. Ke që të ashtë imë ndoshe, po pak ku e në kemë shkurt, kemë ordhër e të kë. I kom kazu, kemë ordhë, kemë një program një ditë kemë e bo. Po është orë harë... Berfu e koha, që ka vetë e amë në Berfu... Po, edhe i ka vu emrin, haaa... Berfu pafer... Këtu,
Se ashtë kjo është i komorës të una. I komorës e vrenë në këtë vjet, qeka. 100 vjetë me këta komorë kemë bu. 100 vjetë me këto komorë këni ba? 100 vjetë, 100 vjetë. Oh, pe i që kanë orë, na jemi me këta komorë, se kanë lëshë të shoqen. Atërë në kënë shumë kapë një shoqen. Qëta shti ka orë për bukë. Po, të ashtë një është rritë venja, e shush, është dalë teknologjia, njerëzit përshkojnë të studiojnë me mësu, shkojnë në për qytetet të mdoja, e gjithë vrapojnë, i duhet gjua hu, i duhet puna, i duhet profesioni, janë dëtyru. Masë si, shumë të shqiptarë të nëse i hanë këtu jetu. Nëse i hanë janë, kam gjua. Që ta shka përcim ato me të për masë, ato jënë do shqiptarë jetu, në që të dojtë temë jetu, në kjo orhani këtu. Ko, edhe unë këtu në kitë Sejhan jetoj. Sejhan që vetë kjo pjesë, këto? Ama Sejhan ishe shumë i bugre, pash nga aeroplani. Sejhan këtu a... Futojnë në internet edhe shikoni Adana Sejhan. Po se jeja shkruhet y, se y han, një vend i mrekullueshëm. I mrekullueshëm, ngelen sy, do isha me hëllë pra aeroplani, po nuk munda. Edhe në Çukurova ko që jetojnë shumë. Edhe Çukurova vend shumë i bereqetosh. Sare qam një, dy, tre familje ullën, ato ullën. E, një rejrë ka një 3-4 familje. Pra to nuk kam gjuas një herë, nga ti pëngjaj. Atë kam pruen e libri në Shqiptar të humbër të shkrujt nga Shamil Bityshi. Po, e kom, e shpi kom. Ku e more? Unë ta sola ty me ta dhanë. Kur e ke more? Ta ka qu Shamili? Po, Shamil të rafshi flok, të kanë rase zaten s'ke flok. Nas ta shi i shipe, që shi kemë su? E lezoj libri, na? E lezoj. Da, njerë dikun e lezoj. Edhe na që që kemë su të kalzoj, me dojtë në të fullin në Facebook. Po? Doja, e di kja, për më kupton shi turqishën pak. Po? E lezoj kja, e në që qa pa do me thunë, edhe e ma këthejke, edhe unë e mësojshë. Edhe ke mësu me lezu shqipët, bravo. Edhe me lezu e mësu. Ja. Edhe me fa shqes. Si ju duken shqiptarët e Turqisë, ka e stërgjyshqive të para 120 vitesh, pra janë muajgjire të parë, më tepër se 120 vite, janë të 1893-et. 1893-it, jutë 1993-it pra. Pra ato shqiptarës e shkojnë sot në bot, edhe për 20 vjetë nuk flasin gjuhën Shqipën një mosha e re, për ato që akuzojnë se shqiptarë në Turqi janë bot turqelje, nuk folin Shqipë, për ato që thonë se shqiptarë në Turqi nuk unë folin Shqipë se nuk i le Turku, shuqyrë se nuk i kalon Turku me folë, se po t'i kishtë qelon me folë, të nuk e di që a këshin bë. Ja, nuk na përzihen që po folim Shqipë heq. Po, të kishtë përzizat e s'kishin folju dheri sot. Jo, na, i me sa komandona ko shqiptarjen. Generala, deputet, pa, ko, gazetar, ka deputet, shqiptar, ka deputar, po. Se t'na bën ambargonive dhe kurdave du t'mja bën ambargo që munore rata. Se, shqiptari zotron Turqi. Po. Se firmat më të mdhaja, punët më të mdhaja, gjithçka shqiptari i ka ndorë këto. Librin e flamurit që ka shkru është shqiptar. Shqiptar. Me me ta kje versuje. Po, aji që ka shkrujt ansiklopedin turket parin është Sami Frashi që ka shkrujt edhe gjuhën tonë. Aji që ka shkrujt fëhim në flamurit është shqiptar me ta kje versoj. Generale që janë këto janë me origin shqiptare, shkrimtart, aktort, këngtart, sportista. Kudo që shof një raj, po del një raj shqiptare, po del gjeta një rënë shqiptare 800 vite kishte. Ato kishin pasqen shqiptare të detit Hazar. Hazar Deniz Den. Bravo, 800 vite më pare, kam bojnë që zimë edhe se shpejtë do tjetë në TVSH. Para disa, në, dy mujve në Sinop kur isha, inqizova një shqiptare që ato kanal në vitin 1363. Edhe si mbas të dhënave të arkivat të tia, e thotë se janë gjokë i Skënderbeut, bilas. Pra kemi rënë thella këtu në Turqi. Po. Këna pushtu Turqin shum, përse. Shumë. Këna pushtu Turqin përse. Shumë ti. Shajmë Osmanlin për shajmë vetën tonë se kemi pas me 67 pasha se kanë sundu më kateran. Vallaj, po të mësëm historin tonë të vërtetën, në thonë në qa po bëjmë se po shajmë vetën tonë dhe ridiku. Sot unë jam shumë me emocion. Ka tren Adanaja? Ko, tramvaj. Tramvaj, ja? Po, vend ke që kanë maru, s'kanë mujtë me regullu mirë. Shumë trafik verse. Se spitalat tjetër vend po rrinë, një spital është aty të shkon kjo, edhe në qendër, kalën. A ke kongë shqipe, vre, në gjithë në herë kongë shqipe? Qështë, kem. Hapi herë të në qëjtë, a shumë pajë. Me një herë të qesën. Qitë herë, si ju duke shqiptarë të Turqisë, si ju duke shqiptarë të Adanas? Komentet ju lutë e edhe radio tak? Kom, po e kom një kongë të mirë të qele. Një kongë mirë, a? Prejtë se në gjëpë, se më bukën. Oj, në litë.
sekond se ma blokoj YouTube-a. Daloje i sekond. Daloje. Se, i herë të ulim, i herë të ngrim, se ma blokoj YouTube-a me që është telip hakëvarën dhe nja. Oni që në që japjo, kapat jo. Pra tani, po shkojmë të marim nusën e Evrenit. Është hera e parë që unë njihem me Evrenin nga afër. Kemi folë në YouTube, kemi folë në rrjetet sociale, kemi lidhje me shqiptarët anën banë Turqisë, por jo të gjithë njohim dhe Evreni hera parë është e takoj për bismillah. Ta që shkojmë tek të marim nusën e vetë, pastaj... Në qebab djekës. Në qebab djekës. A gjëllë ata në ajtë? Evren, jam po bohem 50 vjeqe, po mundohem për mu do pësu, jem e marrë kilo, a më manë me se më këtë javdo. Pa mërë, s'ki i shansë këtu se këtë po presin një do familje më kanë thirë. Pa të presin të në qëzoj, më zbëjnë më hongër. Edhe na po kem qef misafir me bu. Po misafir me pim një kafe, kafe e gjëje maj male, më zbëjnë asë gjëtë tjetër. Qe, foli, po lëpë, lëpë. Kush po lëpë? Doj. Foli, po vesh të shqipa. Doj. Alo. Veç ka da ole, që ta shpojn? Tu i era ndë, ha? Po doj, po me misafirin bashkion pej me Mimoza Elize në ka ardh. Edhe ju e du t'ju im dhe t'ju shumë. Shqip fal, du t'qish më s'fal. Po, këtu jam shpion këtu. Shpion do doj, na po shkum një buk, po shkum në fshat atje, tani kem ardh. Unë e ty t'thiri. A bon doj? Nesër do t'fillim një gjizime se sa ndo është natë. Katon jam, në katon në ne. Ane, ne e sërën katon masi të ku ke mirë. Atje e shihme, ane doj. Se te gjyshe ko morë, që ashtu ka thunë, zonja me moza. Po gjyshe pa e pa nuk bo valaj, gjyshe në tume pa. Po nuk bo gjyshe në tem. Tamam, katon jam. Ane, selom, ane doj. Një maqë netja. Ade, mirë posh. Ade, selom, ane. Aleikim selam, selam gjithve. 3-4 familje. Janë shqiptare. Ane do, ade mirë posh. Ade ditën e mirë. Ditën e mirë. Edhe daje fërshime bukë. Fullin, fullin, kajtë të. Ata, i 4 të gjenerot. Fullship, i 5 të ko. Një, një. Do thëmi fullin, a i qika tezës tem është i 5 të gjenerot. E merve shqipen e ko vobën Turgjeli. E merve shqipen e këthem, po marruhet, ka pak. Halalja bov zote. Halalja bov zote juve, familjeve që i kam su. Ashtë në në rrudhe mbar. Vaj, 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 vaj. Ashtë në në rrudhe mbar. Vaj, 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 vaj. Atë jetoj. Atë jetoj. Pune marë në në më kafon. Ta shtih pa e mbyll, edhe inqizimet do të vazhdojmë ku do shëtjem. Por inqizimet bënë edhe për të shfaq në televizion, pra në RTK dhe në TVSH. Edhe orën në RTK-s do t'ju e them. Ta shi duhet këndal nga mbledhe, në basë më kanë shkujt dhe nuk e nga pa akoma se kam qenë aeroplan. Por rinjën e ndjekje me shqiptarit e Turqisë, shpërnda një vidjet kudo, që të bënë sa më shumë të njohër, këto mrekulli të gjuhës Shqipe, të cilët me të vërdet janë vanitës. Kita për e urdhajës, tamë?